Jo, temat e kështu pesh ku nuk e nuk ke informacion mos e hap farm. Po. Ku foli për përmendore, Loni, un thash, po un thash atë çka ndodh. Përmendore nuk është kemi ditë çka se me fe muslimane. Aha. Nuk është vetë çka era në vurrin çatina, ne bëm mermera si çu shikojnë. Po ta ja bën. Prandaj po them se hap, se nuk ka informacion te kjo. Po de, më fol për. Te feja muslimane tash ti, çu shkënam sun xhaminja e kse. Po do përmendore, as do më thonë u bë për me vot. Kush? Përmendorja. Përmendorja. Që bojnë mërmera, këse. Përmendorja nuk bëhet për vatë, nuk bëhet si idhë, nuk bëhet si idhë, nuk bëhet si idhë. Banë dishka për qatarë. Ska lidhe fejtë. Marë dishka, dishka. Nuk një profeti që i kam bërë përmendorja. Asë një bre, se nuk lejohet. Isha mund 4 shkollat e sënjetët. A bëdi i kje tonë që është Hanafi. Pa ta ve në fanën. Ta një kje kashën Maliki, Hanbali. Që e auditi kishën desa në sukuna. Shkone ti bën në skëllë Ja, e po se të quet hero, s'ka lidhë. E kishin edhe ata, plus edhe dhe sanë t'i. Janë 4 me thebe, 4 jurisprudenca. Hanefi, Maleki, Shafi dhe Hanbeli. Shafi. Në kohajt janë cilë shëtë. Kur? Tash edhe Salafi më mjën konë që t'i universitet. Ska, ska, me thebë Salafi. Ndi nga jo. Salaf dhe më dhe shadi. Ska, ska, me thebë. Jëtën t'i orë. Ska, me thebë. Ska, se me thebët janë jurisprudenca. Se s'ka lidi me prej vetën fenë. Nuk ka. Salaf dhe më thebë. Salaf dhe më thebë. Shumë temë që njerëzit vlojnë. Sahabt dhe pejgamberi. Nuk duhet, unë urej këtë pjesë. Bëj mua betë tjera, për to jo. Si pas regullave ose praktika është... Si jemi askush, di nuk kemi një urit të... 4 me thejbe jërë, 4 me thejbe jërë, për ta shti... Njerëzit për këtë për vritën një jashtë. Shikon dhe jenë me... Kohë gjithë shka, ti mund është me posë edhe... Edhe thjesht është politikë, në thjesht është politikë. Êshtë i dishëm edhe... Qërkone sa dhe desatë. Pra ne edhe më thamë në mundi. Shamu kisha të tuj nga lejua. Edhe edhe kalon vetë në përgjera që... Kur i ka leju? Ka posë me nasile që i dalin në pur. Në Arabi jasë në herë, kur. Sa me... Për jarë, për pëse e ka shmohë. Si e sa me të fejk, anderoj gjushin të... Ti ke mbjemrin... Mek Medina s'ne. Përmendore quhet ajo për kujtimore. Kembi emrin e gjyshit tënd. Është gjyshi katra gjyshi çka ka qenë. Katra gjyshi. Po, katra gjyshi të nderoj. Po çfarë të çkalovaj po sunit më. Sa ai ti e gjaku i ti, ai është brenda teje. Po. Kështu që nderoj. Ja, ke pse tani me shkumë me marr mbi emër Berisha. Me nderu grekun, ja. A ke kohë? Po. Po. Po çaja pro. Mos na rrokejt. Sas, sa veze prishur që është më përëmë. O, sa, di që asë këti, o, di që ata, da, da, harrova dhe që ka, e kam harro farë që ka kërë ku Berisha mbi emrin. Luk është, Luk, a kemë të veza Luk, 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 Luk. A e konë të një me 97 në Shqipëria të rrë? E konë i Luk? Kam qenë 9 vjetë që bu. Që shë konë puna? Që ka qenë punë? Luk civila, po, po. Po, luft civile di, që vishet i gjithë bota, për ka qenë luft, da qenë bota gangsterave. Që shumë ndërrojnë të vi prapë, ajo, po, po. Së është merë, po, ma që ke piramida që konë që kanë humë pasak kushtime. Ti pasi sa medit të këpuzën. Po, ma se në si lulli një, si sa medit. Ky pakën e ka shqit vetën bosën në TikTok, se është si këta arme. Kosh? Greki. I nate ke? O, po cilull, gëzuar. Kosh, ja, që bëmë. Ka? Një desh shokot keqe. Asamet?